News 24 siguron të plot dosjen hetimore e cila lidhet me skandalin në spitalin Shefqet Ndroqi, ku familjarë të pacientëve të prekur nga COVID-19 janë detyruar të paguajnë shumë të ndryshme parash, me qëllim që të afërmve të tyre t'ju jepë shërbim. Dhjetra mesazhe të zbuluar në telefonin e sanitares Tireal Dervishi, që ajo kishte shkëmbyer përpara se të arrestohej me infermieret Mira Bushi, Sheqerie Koqi e Sidorella Qela, si dhe sanitaren Rukije Hoxha, të cilat u arrestuan këtë të hënë, flasin për një skem kriminale që ishte ngritur në këtë spital në kurisë të pacientve, disa prej të cilve për fat të keq kanë ndëruar jetë. News 24 do të ndalet tek pjesa më e rëndësishme e dosjes hetimore. Konkretisht më datë 5 dhjetor 2020 në telefonin e Tireal Dervishit, është zbuluar mesazhi i dërguar nga infermiera Sheqerie Koqi. Tire shkondroje pak Muhametin se ta jap kafen kur të vivet, se s'ka eldako. Në rregull, mos haro, më thuaj pastaj. Sipas prokurorisë bëhet fjalë për pacientin Muhamet Skutina, i cili ka qenë i shtruar në COVID-2 nga data 1 dhjetor deri më datë 13 dhjetor 2020, i cili për fat e ka fituar betejën me sëmundjen. Ai ka pranuar në dëshmi se gjatë kohës që ndodhej në spital, i ka lënë bakshish një infermiere me emrin Elda, por nuk jep detaje të mëtejshme. Një tjetër komunikim është ai mes Tireal Dervishi dhe infermieres Mira Bushi. Në bisedën e datës 12 dhjetor 2020, Tire i thot Mirës se ka hyrë mik për të, tek pacientja në dhomën numër 6. Ajo i përgjigjet, s'ka gjë se ne i ndajmë të gjitha, çka sipas akuzës nuk kupton parat. Prokuroria ka zbuluar disa mesazhe të shkëmbyera me sanitares Al Dervishi dhe infermiere Sidorella Qela. Më datë 29 shtator, Tirja e informon Sidorelën se dikush i kishte dhënë një vjetëshe. Kur ta dha e pyet ajo, ma futi te çanta e kartonit, i përgjigjet Tirja. Në një bisedë të mëvonshme, Sidorella i kërkon Tires të shkojë te pacienti me emrin Gëzim, se i kishte siguruar një 20-she, duke nënkuptuar 20.000 lekë të vjetra. Të sigurova 20.000, mos u ndjej me askënd. Sidorella i kërkon më vonë Tires që t'i gjej pacientin Ferzi Ymetllari, të cilin e ka kushëri të babait. Ma gjej çike më thuaj si është dhe pastaj do takojmë ata familjarët të pim kafe. Sipas prokurorisë bëhet fjalë për pacientët Gëzim Lemnushi dhe Ferzi Ymetllari. Lista e familjarëve të pacientëve të prekur nga COVID-19, të cilët u kanë dhënë para personelit mjekësor të Shefqet Ndroqit, është e gjatë, çka dëshmon sipas prokurorisë se sanitaria Tireal Dervishi dhe bashkëpunëtorët e saj, të cilat u vunë pranga në vendin e punës këtë të hënë, kishin ngritur një skem kriminale me qëllim profitimi monetar prej tyre.